Kremlini akuzoi shtëpinë e bardhë se po përdor kartën e kërcënimit rus në mënyrë që të siguroj para nga Kongresi, pasi presidenti amerikan Joe Biden paralajmëroi se Rusia do të sulmojë një antar të NATO-s nëse nuk do të mundet në Ukrainë. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se Biden po demonizon Rusinë dhe se po vazhdon të djeg paratë taksa paguesve në furën ukrainase. Sipas tij, nëse Washingtoni do të ndalë mbështetjen për Kievin, të gjitha vendet perëndimore do t'i kthejnë shpinën pas tij. Na vjen shumë keq që leadershipi amerikan vijon me zakonin për ta përdorur Rusinë si vegël në çështjet e brendshme. Aktualisht ata po angazhohen të demonizojnë vendin ton, në mënyrë që të manipulojnë ligjvënësit dhe senatorët, të vazhdojnë të djegin paratë taksa paguese në furrën e luftës ukrainase. Sakaj shefi i shërbimeve sekrete në Rusi Sergei Narishkin paralajmëroi se Ukraina do të kthehet në një Vietnam të dytë për Shtetet e Bashkuara. Mbështetja që po i ofron Kievit, sipas tij, do të përndjek Washingtonin përgjatë viteve në vazhdim. Ukraina do të kthehet në një vrim të zezë që do të përthith më shumë resurse dhe njerëz, tha Narishkin. Presidenti amerikan, i cili ka dhënë më shumë se 246 miliard dollar ndihma dhe armatime për Ukrainën, ka paralajmëruar se një konfrontim i drejtë për drejtë NATO-Rusi do të çonte drejt luftës së tretë botërore. Lufta në Vietnam ishte në fakt një luftë e ftohtë mes lindjes dhe perëndimit, gjatë së cilës SBA luftoi krah forcave në Vietnamin jugor, kundër veriu të mbështetur nga Kina dhe Bashkimi Sovjetik. Lufta që çoi në vrasjen e miliona njerëzve përfundoi në 1975-ën me fitoren e veriut dhe disfatën e SBA-s që humbi 58.000 ushtarë.